Megjithëse periudha e emergjencës shëndetësore ka përfunduar një ditë më parë, nuk ka ende një vendim për japjen e komisioneve të cilat vlerësojnë dhënien e pagesës së ndihmave ekonomike për personat e paaftë. Në bashkinë e Korçës janë rreth 70 persona të cilët presin të komisionohen për herë të parë për të përfituar pagesën e paaftësisë. Arben Dauti është njëri prej këtyre qytetarëve që prej gati 4 muajsh ka dorëzuar dokumentet dhe pret të dalë në komision për përfitimin e kësaj pagese, por pandemia e COVID-19 e ka pezulluar këtë proces. Ai shprehet se ka pasur tepër të vështirë të blej medikamentet e duhura pasi ndodhet në gjendje të vështirë ekonomike e madje nuk di nëse mund ta marr pagesën e plot për 4 muajt e pezullimit komisionit. Unë interesohem për jam për herë të parë në ndihmë ekonomike për të përfituar kempin që ndihmën që jepet. Kam dërzuar dokumentat para se të fillonte kjo sëmundje e koronavirusit. U bllokova domethënë se s'kisha aktivitet të kësaj pune. Tashi jam në pritje ka 4 muaj. Nuk keni marrë pagesë? Asnjë pagesë, dosën e kam të mbyllur në komunën në Bulgarec. Presim të hapet komisioni. Ne s'dim ku të drejtohemi, ku të ankohemi për këtë punë. Nuk pret puna me, se ne jemi në gjendje që s'kemi të marrim ilaçet. Unë jam me diabet, jam me tëra, marrë gati 7.000 lekë ilaçe në muaj. Këtë presim. Sa e vështirë ka qenë këto muaj? Po, ne e dim, si të themi tashi. Po nuk e dim e sa do vazhdoj kjo punë tashi. Për këto 3-4 muaj që ikë, nësë besoj të marrë. Kur të shqyrtohet dosja, atë një ju në fëqi kjo. Shumë kanë thënë. Të interesuar pra në drejtorisë shërbimit social shtetëror, drejtoria Mariana Jorgji, tha se deri ditën e sotme nuk ka ende një urdhër nga Ministria për japjen e komisioneve. Pa këtë urdhër, është e pamundur të filloj kjo procedurë, ndërsa e qytetarë duhet të qëndrojnë në pritje për të përfituar pagesat e paaftësisë dhe medikamentet e nevojshme.